Tre zona pyjore me një sipërfaqe totale prej 390.000 metër katror janë sekuestruar nga SPAK me dyshimin se i përkasin pëllum gjokës biznesmenit që po hetohet në dosjen Metamorfoza. Në deklaratën për mediat, thuhet se ato gjenden në zonën turistike të Pulajt në Velipoj të Ndara në 113.500 dhe 61.470 metër katror që rezultoj në emër të një shoqërie dhe 215.000 metër katror që ishte në emër të një personi që dyshohet se është i afër me pëllum gjokën i cili jetohet për 12 akuza. Dyshimet janë se pasurit janë marrë përmes falsifikimit të dokumentave. Gjoka u ndalua në muajin gusht së bashku me prokurorin Gjevahir Lita, ish shefi në operacionale Soltion Bistri dhe ish efektivi Nardit Hasan Begaj, Asmer Bilali dhe Edmond Prekën. Në kërkim vazhdon të mbetet ndërko Behar Bajri. Ka qenë Franca e cila i ka dorëzuar prokurorisë së posaçme bisedat e zbuluara në Sky dhe Enkroçat ku flitej për vrasje dhe pagesa për to. Madje në një moment grupet realizonin vrasjet në formë kleringu ndaj njëri tjetrit. Po ashtu dyshohet se Gjoka mbante kontakte me prokurorin Lita për të mbyllur apo favorizuar të akuzuarit nga Bajri.